Do të rikthehet në emision. Thea u përgjigjet dyshimeve dhe bën një premtim pas ndarjes nga Bearti. Pas ndarjes të papritur nga Bearti, Thea Trifoni i habiti të gjithë teksa u shfaq në shoqërinë e autorës së programit, Olsa Muhamedi. Përveç kësaj, ajo zbuloi se do të rikthehej sërish në program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe premtoi se do të tregoj gjithçka ditën e hënë. Ndërkohë që ne jemi kurioz të dim se çfarë ka dhe çfarë ndodhi me Thean që do të rikthehet sërish në emision, ajo shprehur së fundmi se cikli i saj në emision ka përfunduar, por gjatë një bisede virtuale me ndjekësi dikush e ka pyetur Thean nëse do të rikthehet sërish në program dhe përgjigja e saj është: "Jo, cikli im në emision dhe gjithçka që ka të bëjë me të po mbyllet", është përgjigjur Thea një komentuesi. Pas fotos me Olcën, kjo deklaratë ka habitur të gjithë. Ndaj kuriozimit të mësojmë se çfarë roli do të kthehet Thea në emision ditën e hënë. Ndër të tjera, ajo shprehur se do të bënte sërish të njëjta gjëra në jetën e saj, por në një mënyrë tjetër. Sa i përket ndarjes nga Bearti, Thea ka premtuar se së shpejti do të flasë më gjatë për këtë gjë. Ndërsa kur është pyetur nëse ja vleu e gjithë kjo kohë pasi u gjykua kaq shumë nga publiku, Thea është përgjigjur: "Me siguri jo, por çdo gjë ndodh për një arsye."